Po ja çikojmë çik sepse kemi një futbolist madh këtu në linj, Vasil Rucci, i cili që në ato vite na dhuronte gola të jashtëzakonshëm me Barcelonën, me flamurtarin e madh, shumë i njohur. Përshëndetje zoti Vasil. Shëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që je me ne. Do doja të pyes, si e pe ekipin kombëtar në këtë ndeshje kruciale, do të thoja, me Anglinë? Shiko, nga formacioni që më duke që në momentin e parë, këmi e formacioni të vetëra. Duke parë, duke parë të parasysh të bindin e tini me sistemi 3-5-2, edhe në psikologi është inferior. Dhe, por nga ana tjetër, lojtarët që ishin në fushë, që lojtarët që duhet prestonin në lartë. Ishte më shumë organizator se sa lojtar fizik që prestonin. Pra një kontradikt për të. E dyta, pa dushit dhe të shtikuar që për 10 minuta a 20% e ekipi do një jashtë. Ndërua. Edhe kjo është një shtikje. Por ideja ime është kjo që rean të soj, rean të më kopësat e plotët të ekipi tonë. Lidhë tjetra, ekipi tonë, a një të vërtani ka fluar të prioj lidhë. Dhe fatyshim për mua lider kërësor është Gjimshiti dhe lider në rriti është Broje. Ta dy lojtar mund të ngonë. Ta munguam. Me gjithë, mund të luan të Edi Reja, letë themi, me një skem tjetër, me një, letë themi, të ishe të reguar më diabolik në loj. Qëfa, më shumë fanatik të është të reguar, fanatik të forcat që kemi nëse ekip kombëtar, për balë një Anglije që edhe aty në studiu e thanë finaliste evropianit, njerëzit duhet të mendonim më shumë që si të arinit të mbrojshim dhe të arinit kundër sulumonim, por jo të losni me dy në sulum që sa arinit do të asë të presonim. Naturisht, do doja të pyes, zoti Vasil, unë mendoj që në base, ekipi kombëtar mund kishte mbyllë hapësirat, të gjitha, të jepte më pak lojtarëve anglisë, sepse ata në Wembley është ajo atmosfera që krijohet atje, ishte magjike fare, me letë themi me Football Remembers, kanë dhe feste që kujtojnë të rënët, ishte një magjie vërtet në Wembley. Kujtë unë, atje duke sigur i zë stadiumi, është katedrale madhe futbolit Europian Wembley, dhe ditë ka ndonë. Ajo është një shfaqe ka që bukur, është një shfaqe ka që bukur me aktor të mëdhenjë. Ata nuk janë lojtar të tjerë, që janë lojtar me përmasat më dhaja botërore, dhe ne këshu duhet i vlerësoni, si të tjilë. Dhe në padu dhe angazhimi jonë duhet ishte 200%, 100% për atë ndeshtë. Por unë besoj që edhe aty thanë shumë mirë të në disa njerës që me të drejtë ne kujtë në kujtë maridur blerëson forësat e këtë. Kjarë, me jetë, edhe në atë kohën të uaj, ekipi kombëtar është mundur 5-0, për koincidencë vitin 89, edhe sot e njëta histori, për sëritet. Ka një ndryshim të matë, ajo kohën jonë me këtë kohën të atë. O e jonë ka qënë, ishim amatore dhe lozi futbol profesionist. Sot, futbolistat janë profesionist me eksperiencë jesë zakonshme, shkidojnë për Evropë, e kanë eqër e të inferioritetin që kanë karshilojtarë dhe të tjerë, e psikologi tjetër, ka shumë dërshimë. E kuptoj, dakord me jatë, unë kam shumë malë edhi për golet e Vasil Rucit. Vasili ka qenë lojtar goli, ka qenë, si që thonë, në gja, qeni i racës që bënde golin. Si ishte gja? Qeni i racës që bënde golin. Që ishte nuk, ka koqës kanë zjerë, qoftë ekipi kombëtar, qoftë flamurtari, vite që nuk kanë zjerë. Dhe po të qikosh formacionin e ndeshës aty. Për rastin e uzunit e kështë e qarë, Vasili? Jo, e kështë e qarë, po e kështë ngritë në sipër portierit dhe kështë e lënë portierit. I apë një këshilë o zonit? Po? Ti apë një këshilë o zonit? Po, mu t'ja japësh, urdhëra. Shikone, polisisë unë musat, sidomos kërë janë vedhë me portierin, të gjithë gjithohen,
Gjithmonë kjo situatë zgjidhet duke gjuajtur me dy kohë. Kohën e parë bën sikur gjuar, kohën e dytë gjuar. Por kam bindje që Zuni duhet vinë në nivelin e ekipit kombëtar. Okej. Zoti Vasil, unë nuk e di, për shkak un po t'isha aty në lagje do futesha në tribim. Po dile me portier. Jo, gjuante me dy kohë. Vetëm nuk futesh në tribim. Nuk o merr penalti, o merr gol, po të futesh në tribim me portier. Një herike. Është dhe kjo alternativë? Ka shumë zgjidhje. Ka zgjidhje po, duhet kisha ecën çika edhe akoma, ta afroj më. Hapesh nga anët. Si? Ka shumë zgjidhje. Shitë dorësh portierin. E mirë, domethënë kjo me dy kohë pëlqeu. Unë të falenderoj për këtë ndërhyrje. Faleminderit. Kënaqësi që folëm për ekipin kombëtar dhe natyrisht do jemi edhe tjera. Flasim më gjatë. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Falem. Përshëndetje, faleminderit.